Faleminderit zonja drejtuese. Sot diskutojmë disa ndryshime mbi ligjin për drejtën e autorit, cilën në fakt kanë kaluar paraprakisht në një diskutim të gjatë, siç e përmendi edhe zonja ministre, në komisionin përgjegjës, të paktën komisionin e medias edhe të informimit publik. Çështja e drejta zonja ministre, rreth parë më vjen keq që ky ligj i miratuar në vitin 2016 ende sot nuk keni miratuar një VKM, si që ja u thash edhe në komision, për atë që quhet tarifa e kopjes private. Për gjithë ata që nuk e din, çdo subjekt i cili importon apo prodhon mjetet të cilat transmetojnë një vepër, qoftë celulari, qoftë një televizor, qoftë një radio, do duhet që të paguaj një tarifë e cila do t'u shkonte autorëve nëpërmjet agjensive. Por vetë qeveria, pavarësisht se ligjia detyron, nuk e ka miratuar VKM-n me tarifat përkatëse që duhet paguajnë këto subjekte importuese në këtë rast, se në Shqipëri nuk prodhohen dhe t'u shkonin autorëve. Fin duhet ta vendosni ju dhe duhet ta kishit vendosur ju sepse bëhet fjalë për një ligj të vitit 2016 dhe sot jemi në vitin 2022. Nuk e di nëse arsyeja ka qenë neglizhenca, ndryshimet ligjore etj. Apo ka qenë arsyeja sepse ata që janë importuesit e këtyre mjeteve janë edhe ata që mund të cilësohen si pjesë të atyre oligarkëve që ju bënë gjithçka për t'i mbrojtur, pavarësisht se në këtë rast nuk i rëndojnë shumë xhepat për të dhënë një fi për tarifë për të drejtën e autorit që shkojnë autorëve të veprave. Kjo e para. E dyta, për sa i përket ndryshimeve që ju keni sjellë. Ndryshimi i parë lidhet me sportelin unik. Krijohet dhe regjistrohet si organizatë jo fitimprurëse, ndërkohë që vetë në ndryshimet që keni bërë, i jepni të drejtën që drejtori ekzekutiv, do të thotë organi më i lartë ekzekutiv, të zgjidhet nga Këshilli Kombëtar për Drejtën e Autorit, një organ shtetëror. Pra, krijojmë një OJF dhe pastaj drejtorin ekzekutiv ja zgjedh ministria, një organ shtetëror. Kjo në radhë parë ka kundërshti ligji njëri ligj me ligjin tjetër, pra ligjin për organizatat jo fitimpruese, në radhë të dytë ka dyshimet arsyeshme, po them që ju doni ta kapni edhe këtë që të keni kontroll dhe duke vendosur ju drejtorin ekzekutiv që në fund të ditës do të monitoroj dhe këto agjensi. Së treti, nuk keni bërë, keni nisur këto ndryshime që nga viti 2020, si shna e bën me dija agjensit. Nuk keni bërë dëgjesa me agjensit. Ne si komision ja u kërkuam dhe e shtym. Dhe vetë me dëgjesa që u bën ishin ato që ndodhe në komision, fakt, ku erdhen agjensit, folët dhe disa përfaqësues tuaj mbajtën shënime. Dhe ndryshimet që sollën ishin vetëm ndryshime heqje presjesh apo shtimi ndonjë fjalë, asgjë thelbësore nga ato që kishin kërkuar dhe kërkojnë agjensit. Edhe sot, edhe para dy ditësh, Sajmir Kumbaro, Elton Deda, ju kanë sjell, ju kanë drejtuar letra për ndryshime që duhet të ndodhin në këtë ligj. Dhe kanë kërkuar nga ne që mos ta miratojmë kështu si që janë. Dhe ne sigurisht do t'ju përgjigjemi nevojave të autorëve dhe të agjensive, ashtu si që ja u kemi kërkuar edhe në komision. Së treti, problematik dhe keni një kontradikt shumë të madhe. Thoni që po bëjmë gjithçka që ta antarësojmë sa më shumë jo antarë brënda agjensive në mënyrë të tilë që edhe shpërndarja të jetë organizuar dhe të kenë mundësi të përfitojnë sa më shumë. Dhe nga ana tjetër, kur bëhet fjalë për penalitete për agjensit, të cilat unë do t'ja u them se si i keni i bërë, thoni që nuk është interesi jo në agjensia, nuk na interesojnë fare agjensit, se agjensit mund të mbyllen dhe të hapen të reja interesi shautorët. E këtu është një kontradikt. Edhe doni që t'i fuqizoni duke i quar dhe jo antarët që të bëhen pjesë agjensive, dhe nuk ju interesojnë pasaj nëse mbyllen apo jo agjensit. Agjensit kanë kërkuar, duke u nisur që edhe nga viti pandemik. Dhe ja kam thënë edhe zëvendës ministre se ju nuk ishit në komision.
Duke u nisur nga fakti që kanë disa detyrime ligjore që ja kërkon po ligji, po shteti, për pagesa që duhet bëjnë. Kur të ardhurat e tyre nuk i tejkalojnë këto nevoja për të përmbushur pagesat që i detyron ligji, ju të mos i hiqni licencën dhe mos të mbyllni. Është shumë e thjeshtë. Mund të bënit parashikim në rastet e fatkesive. Mund të bënit parashikim duke vendosur vetë ju shumën, se sa është shumë minimale, sepse zëvëndës ministri a tha, ta abuzojnë, tha, paguajnë rroga shumë të shtrejnë, tha, shumë para, tha, atje dhe abuzojnë. Po pse jeni ju? Ju jeni që ta vendosni ju kufirin, por diçka juve duhet ta vendosni, dhe ju të sillni ndryshim në ligj që ju hiqni licencën e agjensive, në qoftë se raporti i shpërndarjes së tek autorët me raportin e shpenzimeve është i disbalancuar dhe ata nuk kanë bërë shpërndarje tek autorët, sepse të dyja janë detyrime ligjore. Zoti Kumbaro dhe jo ministra, po sa i mirë se mos kërkon pastaj, nuk qen kaq që të kërkon të drejtën për replik, na vë përpara një fakti shumë të thjeshtë. Ai është regjisor dhe po marr shembullin e filmit Koncert në vitin 36. Nga të ardhurat, Robert Drenika merë 30% të shumës si aktori veprës. Ndërsa Kumbaro, regjizori që ka zgjedhur aktorin dhe të gjithë pjesën tjetër të kompozitorve të filmit, skenarizve tjetër, mund të marri vetëm 20% nga e drejta autorit. Dhe agjensia ka kërkuar dhe rishikimin e kësaj ndarje, dhe do të ishte në dinjitetin tuaj që të digjonin që të reflektonin ndryshimet që kërkojnë autorët. Nga ana tjetër ka një problematik mbi atë që është parimi i prezumimit. Ju keni vendosur që agjensit e administrimit kolektiv të paguajnë, pra të mbledhin dhe të japin të ardhura dhe për jo antarët. Për jo antarët, këto të ardhura depozitohen pra tek Ministria e Kulturës. Në mënyrë të tillë që kur jo antarët nuk i marrin, Ministria e Kulturës më pas i depozitohen në buxhetin e shtetit. Tendenca duhet jetë e vërtet që jo antarët të antarësohen në agjensi. Por, ajo që ndodh në fakt është që kur agjensit shkojnë në një restoran, në një bar, etj., që emëton një muzikë të caktuar, po them që është gjëja më e zakonshme që e ka sjell dhe Alba Autor si problematik, unë kam 250 autor shqiptar të cilët janë të regjistruar dhe pjesëtar të agjensisë. Mjafton që zotrusi i këti bari, lokali, etj., të më thotë që nuk jam duke emëtuar atë muzikë që ju keni, pra 1% që ata nuk e kanë përfaqësuar, që mos marrin asnjë para nga përfaqësimi që kanë i 250 autorëve si agjencia më e madhe në fakt e administrimit kolektiv. Nga ana tjetër, ka një problem midis të drejtës së transmetimit dhe të drejtës së autorit. Dhe këtë përsëri e ka sjell në vëmendje Zoti Kumbaro. Se si për të drejtën e transmetimit, pra kur jepen filmat, kur transmetohen filmat në televizione, Zoti Kumbaro në këtë rast e sjell si shembull për të tjerët dhe nuk është thjesht çështja individuale, ndodhë që të drejtat e autorit nuk merë asë një para, që drejtat e autorit që i lindin nga e drejta e transmitimit të filmit të ti, të prodhimit të ti në kanalet e televizioneve shqiptare apo ato të profilizuara për të dhënë filmat shqiptare. Pra, ju sova disa problematika konkrete, por ka dhe shumë të tjera, që i bie që në qofë se unë do të marrë të gjithë listën e problematikave që ka sjellë agjensia, agjensit e administrimit kolektiv, ne së bashku këtu duhet që ndronim të paktën 3 orë. Ju sotë tre çështjet më të rëndësishme të sportelit unik, çështjen e prezumimit dhe përsa i përket ndarjes së përqindjes, sepse ju nuk i keni reflektuar këto në ndryshimet që i keni bërë ligjit. Dhe sigurisht duhet që sot
mendoj se është në të mirën e atyre që na dëgjojnë, sidomos të autorëve dhe të agjensive, të merrni një vendimarrje që të reflektoni në mbledhjet e radhës së qeverisë për të miratuar VKM-n për tarifën për kopjen private. Shumë faleminderit.